Statusi i barabartë me ata të cilët janë palë. E ftuar në të Night Hill Vatare, avokatja e përgjithshme e shtetit Alma Hicka ka folur mbi ligjin e ri të pronave, për të cilin ka thënë se jep një zgjidhje të drejtë problemit të pronave në Shqipëri. Ajo gjithashtu ka rikonfirmuar qëndrimin mbështetës të Komitetit Ministror të Bashkimit Evropian për sa i përket ligjit. Po sigurisht që jep zgjidhje problemit të kthim kompensimit të pronës ose problemit të riparacionit të një padrejtësie që është bërë me shpronësimet gjatë sistemit komunist. Me këtë ligj, është bërë një zgjidhje e duhur apo e drejtë? Në vlerësimin tim është bërë një zgjidhje e drejtë. Unë e kam të qartë që publikisht nga Ministri Drejtësisë, nga Kryeministri është përmendur shpesh fakti që ne nuk kemi një zgjidhje tjetër dhe kjo është një zgjidhje realiste e problemit. Dhe në fakt kështu është, të jemi të sinqertë për këtë gjë. Dhe kjo është një zgjidhje realiste, por me një kosto të jashtëzakonshme për buxhetin e shtetit dhe për të gjithë ne, sepse kjo është një kosto që do të paguhet qoftë në vlerë financiare, qoftë në vlerën e pronave të cilat do vijnë në dispozicion të pronarit. A tha të vërtetën që Komiteti i Ministrave e miratoi ligjin e ri të pronave? Për fat keq të pronarëve po, ose të zotit Vorpsi. Nëse do doja të dilja publikisht me diçka lidhur me këtë çështje, mund të kishim publikuar në qeshor miratimin e Komitetit Ministrave për draft ligjin e atëhershëm. Avokatja Hicka është shprehur edhe se ky ligj do të jetë një kusht për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Gjithmonë ka qenë një nga pikat të cilat janë vlerësuar në momentin e raportit që është përgatitur nga Bashkimi Evropian, kështu që besoj që edhe kësaj radhe do të jetë dhe sigurisht që do të, nëse do të kemi dhe një miratim pozitiv nga gjykata e Strasburgut, besoj që do të jetë një vlerësim tejet pozitiv sa i takon kësaj çështje. Avokatura e shtetit ka vetëm 4 avokatë profilizuar për të këshilluar mbi kontratat që nënshkruan shteti shqiptar, dhe avokatja nuk mohon rastet kur humbjet e çështjeve të vinë edhe nga marrëveshjet që mund të bëjnë avokatët. Avokatët që merren me kontratat janë vetëm 4 aktualisht në zyrën e avokatit të përgjithshëm. Vetëm 4 avokatë. Po, dhe prandaj thash që ne këshillojmë vetëm ato që janë çështjet më të rëndësishme. Deri tani ja kemi dalë dhe jemi përpjekur ta forcojmë fakt këtë zyrë. Kjo është një nga prioritetet ose një nga detyrat që unë kam marrë në momentin që kam marrë detyrën e avokatit përgjithshëm, që zyra e këshillimit të kontratave duhet të forcohet. Nëse disa çështje shteti shqiptar i humb ndodh për shkak të aftësisë apo cilësisë që kanë avokatët, apo edhe të ndonjë marrëveshje të heshtur që në fund fundit interesi i shtetit është ky, pse duhet ta mbrojmë me kaq devotshmëri dhe paga jonë është minimale. Sigurisht që janë të gjitha së bashku, do thosha. Unë nuk mund ta imagjinoj dot një situatë ku që shteti i fitonte të gjitha gjyqet. Kjo do të ishte e pamundur në fakt, por edhe kjo që thoni ju mund të ndodhë, nuk e përjashtoj këtë gjë. Për sa i përket akuzave të ngritura nga KLSH-ja, Alma Hicka ka thënë se është një akuzë paplot, sepse mungojnë evidentimet e ligjeve të shkelura dhe dëmit të shkaktuar. Ka marrë më parë dijeni nga media për kallëzimin sesa ka marrë raportin përfundimtar të KLSH-s. E kam parë me vëmendje të gjithë raportin e KLSH-s dhe nuk shoh asnjë lidhje ose asnjë citim të ndonjë shkelje konkrete, sepse shpërdorimi i detyrës. Nini 248 i kodit penal. Po, shpërdorimi i detyrës është një vepër penale e cila thotë që për shkak të veprimeve ose mosveprimeve janë shkelur dispozita të përcaktuara të ligjit, të cilat kanë sjell pasaj një dëm ekonomik. Këtu në radhë të parë mungon një përcaktim se cilat ligje janë shkelur ose cilat janë ato dispozita që janë shkelur dhe pse pas ka një lidhje ndërmjet shkeljes, e cila as nuk e evidentohet dhe as nuk ekziston, dhe dëmit ekonomik të ardhur.